Zbulohet nderi që Donaldi kërkoi Samiut, bëj të fala Borës. Ditën e djeshme, konkurenti emisionit të dashuris, Samiu, postoj një foto krau Donaldit me një mbishkrim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndonse emojin e Borës e ka vendosur tek fotoja. Mirë po, e dini çfarë porosie i kalon Donaldi Samiut? Burime të sigurta bëjnë me dije se aktori ka kërkuar t'i bëjë të fala Borës. Në shoqërinë e të vëllait Romeos dhe njerëzve të tjerë që kanë qenë pranë tyre, ish banori Big Brother VIP Albania nuk ka nguruar t'ia kërkojë këtë nder Samiut, për të cilin nuk ka dyshime se do ta mbajë fjalën. Në foton e postuar, janë siguruar që binjakët vesha i shihen duke biseduar teksa ndodhen në ambientet e Top Channel, po të njëjtat burime bëjnë me dije se Donaldi nuk ka shkuar aty në emisionin e dashurisë, sikurse u aludua ditën e djeshme pas fotos me Samiun. Përkundrazi, moderatori dhe i vëllai shkojnë çdo ditë në ambientet e këtij televizioni pasi po përgatisin emisionin e tyre më lër të flasë.